Okej, e ecim pak me kohën, plakemi i qik të shika, viti 2050, 2065, 69, 70, 2075. Unë këtu do jem, qose do jem gjithmonë, do jem diku të 94 vjeç. Ha? Jo keqe, unë kështu jam sot. Po nejse. Imagjinoni 2075-ën pra, i bi 50 vjet më mbrapa. Shumë gjëra s'do jenë kështu, për shkak s'do ketë më njerëz që përdorin makina 2015-ës, 2020-ës. Nuk do ketë, ku di unë, do shohim një makinë duke fluturuar për balkonit ton. Ndoshta edhe unë mund mos jem, ose ndonjë që po më dëgjon tash, që po më lexon ose që po shkruan tash këtu, që është afër moshës time dhe mu mos jemi. Por dikush do jetë pa diskutim. Njëri do jetë. I vetmi që do jetoj në këtë kohë dhe do jetë akoma kryeministër do jetë Edi Rama.